Demokratët kanë vendosur të rishqyrtojnë mandatin e qeverisë së majtë të kryesuar nga Edi Rama. Kryetari opozitës Lulzim Basha në mbledhjen e grupit kuvendor ka deklaruar se vendi sipas tij po shkon çdo ditë në një krizë të thellë, për këtë arsye mandati i parë i Ramës si kryeministër duhet ripar. Ju keni premtuar qytetarëve shqiptar, opozitë fort, valore, profesionale, etike, të drejtë dhe demokratike. Këtë po bëjmë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë çdo ditë. Shqiptarët kuptuan fare mirë dhe qeveria tyre vendosi të merrte borx me një dorë atë që planifikon pa humb nga mbledhja taksave me dorën tjetër. Është hera parë që qeveria e planifikon me gjaktoci dështim për masave të tilla, i cili do të përkonte në mënyrë më njëjshme shqyrtimin dhe pse jo revokimin e mandatit të saj. Pak përpara mbledhjes së grupit, kryetari i Demokratëve ka takuar kreun e delegacionit të Parlamentit Evropian për Ballkanin Eduard Kukan, i cili ka përcjell edhe shqetësimin për aktin normativ për ndryshimet në buxhet të miratuar pak ditë më parë në Kuvend. Të shqetësimeve tona edhe në këtë fazë të fillimit të shumicës së re për shpërfilljen sistematike dhe totale prej saj parimeve të shtetit ligjor, për fushatën e saj kundër kushtetutës, ligjshmërisë, konsensusit, praktikave të mirë qeverisjes, dialogut dhe të vërtetave.